Mirë, shkojmë tani në Australi. Shumë lart. Do të njohim me sopranon Ana Tafani, e cila jo më kot është në lidhje me ne sepse ka patur një recital, recitalin e saj të dytë të suksesshëm Albanian Soul, është pikërisht një recital i realizuar me piano dhe klarinet me këngë shqiptare që nuk e dim se i kanë pritur atje dhe çfarë nëse kanë arritur të perceptojnë bukurinë e këngëve tona. Mirëmëngjes Ana. Ama një gjë është e sigurt që Anën e kemi shumë kohë presim këtu në program. Ana, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes për ne, po atje për ty si është? M'fal? Për juve, për andej nga Australia si një ora? Do tjetë mbrëmje kam për shtyvjen. Atje është tur darkë. Oke. Nga ne është një mbrëmje. Ana, knajsi që të kemi dhe po flistim pikërisht për recitalin të në Albanian Soul. Na tregu pak. Për këto emocionet e festivalit të recitalit në Sydney, si ishte? Shiko, është emocioni veçantë këtë në Shqipe në të buaj, sidomos në fund botës, ku jemi neve, kështu që një kënaqësi shumë e veçantë dhe përgjegjësi e madhe që të transmetoja kulturën edhe repertorin tonë në audiencën si shqiptare, si të buaj në Sydney. Dhe çfarë përmbante repertori, cilat këngë ishin, ndërkohë të dëgjojmë edhe të shikojmë në interpretimin tëndë? Unë mundova që të përfshi këngë nga gjitha trevat shqiptare, që nga Tokamëm, muzikës Shqipërisë Veriut, Shqipërisë Mesme dhe Tjugut, këngë aje edhe romansa, gjithashtu dhe këngë me motive folku, po ashtu dhe këngë të nëgjmje pagarushës që përfeson të trevat e Kosovës, edhe këngë qame, edhe këngë nga bëreshë. Dhe publiku si e priti, Ana, duke qënë se ishte muzikë shqiptare, pra ishin vargje shqiptare të sila në përmjet pianos dhe klarinetës? Po, shiko, ishte veçantë si për audiencën shqiptare, ashtu dhe për audiencën e huaj. Normalisht audiencën e huaj erdi pa pritshmëri në kuptimin që nuk ishte dëgjuar kur muzikë shqiptare, që pra ata ishte gjanjëri si. Por ishte veçante dhe për audiencën shqiptare, sepse shumicën e këtyre këngëve nuk e kishte dëgjuar asnjëherë në këtë version klasik. Ishte, do me programi përfshin të këngë në muzikë folk, edhe nuk ishte shumë e zakonshme për shqiptare që trinin në një stol edhe të gjonin muzikë popullore. Nëse na i tregon neve, njohim ne këto këngët? Më falë? Këto këngët i njohim ne, nëse na thua pak emrat e këngët? Po, do me dhe janë këngë shqiptare, unë e fillova me këngë Shkodrane, Lulebor, Margellon, Samantrën da Filicellës, pas taj kalova në Shqipërin e Mesme, ku këndova një këngë Elbasani, sepse unë jam nga Elbasani, këngë Tiranëse, Lulet Bura ka Tirana, pastaj në jug pati dhe këngë jugu, duke përfshirë edhe kaba me klarinet dhe isë polifoni labe, pastaj këngë qame dhe këngë arbëreshe si më e bukur amore edhe vajta kalova gjithë Kalabrin, po përveç këtyre këngëve gjithashtu kishte këngë me një notacion më klasik si për ty atë këngë moj etjere. Pra, ke patë një repertor shumë të gjërë nga veriu në jug të Shqipërisë, kështu që me siguri kanë qënë të shumëta dhe këto këngë. Por, Ana, na tregu pak për veten, ti si shte ke vjen nga Elbasani, ke studuar në Shqipëri, ke marë mësimet e kantos në fillim, pas ta ke vajtur atje? Po, unë në fakt jam nga Belqi, Elbasanit, në origjin, po mësimet e para të kantos i ka marë në Elbasan, edhe s'kam bërë edhe një semester në Akademinë e Arteve në Tiranë, pasaj u zhvendosa në Australi bashkë me familjen, ku më duash të bëja një audicion tjetër në Akademinë e Queenslandit, dhe aty mbarova studimet bachelor dhe master për performancë opere. A ishte e vështirë, Ana, që të përshtateshe me profesionin dhe shkollimin tëndë në Australi, fillimet si ishin? Shiko, fillimi ishte i vështirë, fillimi ishte për të përshtatur me vendin, sepse është një vend shumë ndryshe, më i matë, multikultural, etje gjua, kishte vështirësin e vetë, po përsa i përket studimeve, për mua ishte
pak më lehtë dhe themi sepse fundja muzika është një gjuhë për muzika e operës është një gjuhë internacionale, kështu që nuk pata dhe aq shumë për vështirësi. Kështu që arritë, po. Me të atë është e vërtet në fakt, sepse sidomos sopranot, tenorët që kanë provuar të kenë sukses dhe edhe në jashtë kufive të Shqipërisë ja kanë dalë, kemi rastet e emra shumë të njohur, po në mos gaboj, atje me ty është dhe Agim Hushi në Australi, unë e njohë si tenor, kam intervistuar disa herë, ti ke patur mundësi që të bashkëpunosh me të lidhesh me të, nëse bashkëdojnë gjithmonë të jetojnë në Australi, po besoj se po. Po, besoj që jeton akoma në Sydney, nuk kam pasur të takoj dhe në fatë të kejsisht ndoshta nuk mundi të vinë tas të koncerti, po përveç Zotit Hushi nuk di njëri tjetër që tjetë pjesë e industrisë muzikës klasike, me ashtë informacionën sa kam unë, por neve, si që e the, fatmisisht kemi shumë artistë që janë me thamë dhe kontare, që nga pasur fatin, në Sydney të takoj Ram Lahajn edhe Munela Jahon, kur kanë ardhur të performojnë në Sydney. Pra këto dhe eksperiencët. E di kush është pyetja e fundit, a merë mëndja të qëfar pyetje do të bëjmë të fundit? Tani se di. Të këndo një këngë? Ja, ja, kur do një... Një se këmë nga këngë, po me pëse mos nga këndo është një këngë? Po. Fundja, nuk e di, cilë nga këngët Duart Rokitën më shumë atje? Një sol në Shqipëri, edhe atër do i këndoj lajt. Kjo ishte pyetja, kur do këthejesh në Shqipëri edhe të këndosh këtu? Unë të them të drejten, unë nesër nisem për Shqipëri. Ah, okej. Po, kështu që do jem në Europë për dy muaj e ca, do jem edhe për pushime dhe do jem pjesë e disa aktiviteteve për opera. Kështu që... Do t'jesh në ushtat dhe mbasë dhe më aktivitetet tjera. Rukë të mbara, Ana, mirë se t'na vish. Falim derit. Ishte vërtet kënaj si gjithë një. Po. Në grotin e Shqipërisë, se tu është një ditët me shiu, ftohti, tu në Sydney, so me zi përpres djeli në rrë. Kamar Mali, sa ke pa ardhur? Kur është era fundit që ke ardhur në Shqipëri? Era fundit që ka marrë, ka qenë shkurt të vitit kaluar, së një vit e gjysë. Okej. Pas ka marrë pak marrë. A ty ku duhet që me sigurit do të shkosh pasaj në Elbasan, në Belsh, në Pesoj? Belsh është bërë shumë i bukur, e ke parë. Po, pra. Po, sigurisht. Kështu që do të shkosh dhe në vetë linjen tënde. Ana, ne na pëlqen shumë fakti që të njohëm, edhe do të ndjekim, merë pasere, sa erë që të kesh, le temi, aktivitetet rëndësishme, ke dëshirë të ndash ato edhe me publiku në Shqipëri, je e mirë pritur, kështu që dritarja e në do tjetë hapur gjithmonë, dakord? Edhe rukë të mbarë. Rukë të mbarë, Ana. Rukë të mbarë.